Ishim tu fol për Zvicrën e Kosovën, the isha martu, po për qef s'isha ik prej Kosove. Jo. Se tash a e ke parasysh je ti, nuk e di që nuk je dhënë shumë intervista më duket. E, nuk e preferoj me shku shumë në Nuk e intervista. preferon, po a di sa vetë kanë me të gjujt tash më ardhë mësit te baci Naim atje me ty. Mirë se Problem, vinë. po mirë se vinë, po Mirë ama se problemi, vinë. raki e thënë e keni te shtëpia. Sa dush, E sa bravo, dush. bukur se vinë njerëzit edhe dojnë me Veç baba nuk pen. Baba jo, ama vllau nëse e pini Mysafir- gotë, e ti e pini gota nëse. Ku i di Pa ose. tjetër. E tash e puna është ti jetë se vinë ndoshta e prej Zvicre. Ti thu Kosovën se lëshoj. Po. Tash a mos është ky një kriter që të mi thonë ti shacit nëse ve prej Zvicre këtë me jetu në Kosovë, apo nuk ja ndon këtë kusht? Ja, nuk e vendos këtë kusht. Unë e veç thash që preferoj Kosovën pasi që kum gjetë veten në profesionet e mia, jam për shtat aty familja, fillimisht, shoqëria, njerëz, kështu. Po se kisha pas probleme edhe dikun tjetër me jetu, po me Kosovë jam për shtat. Edhe më ka ra shumë më udhtu. Në çdo vend që kum shku për një 4 ose 5 ditë, diqysh jam nisi e huj. Kum thonë apet me Kosovë nuk ka. Ati me njëherë kum dasht me u kthy, me nxi kum prit me u kthy. Kjo është. Pra, në Kosovë je ndihesh e plotësuar, me pak fjalë. Vendi jot është vendi jot, sido që të jetë, më i mirë s'ka as në botë se sa E vërtet. vendin Po edhe tënd. këtu krejt Shqiptaria, Kosova Po ka edhe marrë këtu Kosova, Zvicrën. është, Po. Zvicra, se më ndru emrin, tash, ato po kërkes më ndru emrin, me bo Kosova. Edhe me aeroplan Kosova ka pizza. erdhëm, me aeroplan ka erdhëm plot pat në aeroplan shqiptar. A të bjen shumë e shëtit jashtë Kosovës? Po. Për arsye të koncerteve. Po, Në çfarë vendi e koncerteve. kon deri tash? Dasmave, gjithkund ku ka vise shqiptare. Londër, Zvicër, Po, Gjermani. Londër, Zvicër, Gjermani, ka Maqedonia e aktive shumë, në Turqi, Itali, kështu. Edhe në Turqi. Po. Ku ka komunitete shqiptar. Po. Diamant, emrin Jeta Abazaga, non stop e ma nxjerr këtu. Jeta Abazaga, Jeta Abazaga, Jeta Abazaga, që ti gjuhen followsat edhe like-at në tanan që kam. Faleminderit. Qëre tash, t'ja bëja do dasma për verës, hajde Jeta bashk. Oj Kosovë, oj djep lirie, çdo kun shpije një bajrak. U që këjat pas ka hije, për atë dhe po derdhe gjak. Po luftojnë djemt e Kosovës, prej Drenicën në Mal Gjakovës. Po luftojnë djemt e Kosovës, prej Drenicën në Mal Gjakovës. Për atë dhe lok jam kale, për flamurin kuqezi. Jam ushtar në UÇK-n, për t'i sjell vendit liri. Brez pas brezi në këto votra, jam i lasta këtë Evropa. Brez pas Bravo. brezi. Pasha, no. Jo se lëshoj, Jeta jo, Abazaga. as një plam toke, dy gish ballëm ke, falti loke, se këtu jam dem baba dem, për Kosovë jap shpirtin tem, se këtu jam dem baba dem, për Kosovë jap shpirtin tem, për Kosovo, për Kosovo, për Kosovë jap shpirtin tem. Ta shpirtin Bravo. Kosovës, Kosovë, ta zemrën Kosovë. Pasha nonën tu fort.